Ministri i Mjedisit Lefter Koka në prag të festave të fund vitit ka zgjedhur të festoj me fëmijët e punonjësve të këtij institucioni. Ai ka mbledhur të vegjlit të cilët morën dhe dhuratat e përgatitura bashkë me urimin e Ministrit Koka për festa. Këtë ju duhet bëni pjesë e kësaj punës tonë, a kemi Shqipërinë sa më të pastër, sa më të bukur, kështu si gjeni dhe ju. Da ju uroj vitin e ardhshëm një vit mbar, shkoni sa më mirë. Në shkollë, sa do të sjellësh në familje, e në qytet. Së bashku me fëmijët, Ministri Koka hapi sezonin festiv duke ndezur dritat e pemës së kryshlindjeve dhe vitit të ri të vendosur në ambientet e jashtme të Ministrisë së Mjedisit.